Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Po më shikoni me këtë kapuçin ninja që nuk e keni parë shpesh, por duhet t'ju jap disa sugjerime për Bajram. Më ka ardhur një paket nga Vogion dhe duhet të tregoj çfarë kam marrë. Janë disa shalla ku këto do jenë perfekt për Bajram. Çmimet mos e pyesni, sepse e dini që do të sugjeroj çmime shumë të mira. E ti hapim pak dhe t'ju tregoj. Ua, sa një ngjyrë e bukur. Kemi një të zi. Shikoni çfarë shkëlqimit ka dhe sa bukur duken nuancat. Wow. Blu perfekte. Tani që edhe stina verës po afron dhe një blu i duhet secilës vajzë në garderobën e saj. Shikoni sa bukur duket. Është perfekt. Dhe shkëlqimin e ka fantastik. Këtë në fakt do ju sugjeroj të kombinonit me ndonjë fustan në tonalitete të bardha, blu për Bajram, sepse është kombinimi perfekt. Unë po e lë kështu, nuk po e stiloj më shumë, sepse është edhe i rrudhosur, t'ju them të drejtën. Është dhe ky i ziu, që për momentin më kombinon edhe me fustanin tim të zi, por jo me bonën, por që nuk duket shumë keq edhe me bonën e bardhë, të them të drejtën, por unë preferoj të kem bone me tonalitet të zi kur vendos diçka të zi. Shikoni pak shkëlqimin e shamisë, mos shikoni rrudhat se nuk i kam hekuros, por shikoni çfarë shkëlqimi të bukur që ka. Duke qenë se mua më pëlqejnë shumë shallat e vogla dhe besoj shifet qartë se sa bukur duken dhe sa shumë shkëlqejnë. Ja, është thjesht dritë natyrale dhe nuk ka asnjë filtr. Dhe unë do ju lë kodet që Vogion ka për ju. Për çdo blerje që ju bëni, ju përfitoni kode zbritjet dhe i gjeni tek captioni poshtë videos. Kështu që shkoni dhe përfitoni dhe sinqerisht të dukeni bukur për këtë Bajram.